Na kena mujtë me bona shta edhe një fond rezervë, mirë po, vitin e kaluar s'na kanë liu, këtë vit që patëm takimin me kryeministrin edhe me ministrin, na thanë që keni pas mundësi me bën një fond rezervë, por këto se kemi ditë tash, kështu që këto probleme do të përcillen edhe në vitin e ardhshëm. Ne e kemi obligim të gjitha punët që kemi trajnuar mi përfundu, do të bashkëpunojmë me operatorët ekonomik dhe do të bartum borxhet për vitin e ardhshëm. Ne tash do të mbledhim tyra dhe muajin nëntor dhe tetor, ato tyra nuk paguhen këtë vit, ato bartën në vitin e ardhshëm, mos besoj që do të dalim vitin e ardhshëm të gjithë operatorët ekonomik të aprimë obligimet që kemi. Në ndërkohë, kryetari si e vlerësoni reagimin e ministrit Murati, i cili pra thas që këto gjirologari nuk janë të bllokuara nga qeveria, por do të thotë të mbyllen ose bllokohen nga përmbaruesit dhe me vendime të gjykatave të prera. Unë e pash reagimin e ministrit, për mua, për një thonë të drejtën, unë e po marrë një thimë zyrtar nga thesari, jo nga përmbaros, do shtu që ajo që është e ministrit, ka do me thonë të thotë, mirë po këtë loje kanë kuptuar dhe fëmija, për më duke, do shtu që e dim dhe pa punëtor të arsimit dhe shtetar të kështu që Çfarë shanë me loje thonë. E keni fjallën, kryetar? Çfarë loje është kjo e qeverisë që po Po bën shtu dhe që, këtë loje? nuk mund me thonë ministrit për ja morin përmbarusi, dhe njerë për thamë, nuk mund përmbarusi morë se nuk u përshu kontratë. Unë e kanë drejtë me marë kompanit që kom rëshu kontrat me operatorët ekonomik, pa marë prasë që dhësë këmur janë që kry punë duhet me kry kontratat, duhet me kry pagesat. Pa A do me keni dhime në kry ndorë diçka që të bëni tutje, qëfar veprime shpriten prej juve si lider lokal, por edhe prej homologëve tjerë të komunave tjera, sepse nuk është problemi i parë i këtij lloji në Kosovë. Ky rast ka ndodhur në Viti, po ndodh sore, kam besuar. Inshallah nuk do komuna tjera, se nuk jam në atë aspekt që tash ka ndodhur sore, që ndodh çdo kohë, pasi që më vërtet to krijon probleme shumë të mëdha. Ne kem apeluar dhe kem dërguar letër kryetarit të Parlamentit të Republikës së Kosovës, ta çet Parlament të Kosovës dhe debatohet që këto e kontratat të vëhen në buxhet të Republikës së Kosovës për vitin e ardhshëm, përndryshe kjo është një lloj zinxhiri që do të bartet prej një borxhi në borxh tjetër. Në ndërkohë, kryetar, a është hera e parë që bllokohen gjirologaritë të kësaj komune apo ka ndodhur edhe më herët për ndonjë telashe tjetër? Jo, kjo është hera parë. Ne ka marrë, do më thonë, pjesësarit jo të rekë, mjetet ma herë, do më thonë, edhe mujnë e kalunë, sa ka pas kanë marrë. Mirë po sot, unë e bepasova pasi që mjëftu në zyrtarë që paketën si jem të mujtë në bosë është prish sistemi, mirë po në fund për e morë mjëftimi në oratër atër e fond që dhe më thonë të sare e ka blokua dhe më thonë kontën e sare, kështë nuk kem pas mësi me kuj pagesa, pasi që kem pas mësi me kuj pagesa të e të martë të mërkure, pasi që me të rotë të njëshën vesh në orat dhe më dhe të blokuat edhe nuk muan pagesa ma.